Ne morëm sot në një shumë kuzim që bëm një zonë një temë kundë rrëmës. Shpesur të jemi, jemi shpërbyrë nga përbëndja juaj, nga, nga përbëndja juaj dhe somos mos shpërimët ma dhe marim kja ta 800 uh, naftëtarë që në ndjekin, pa të diskutim, të ndosha ka një shpesh ka këto apsirë mediatike, uh, zionën, si thuash, atë temën më pak të kotuar në opinioni publik temat më të kotura ishin si pse ndrojë jetë një shmija oqa, sa do ndodhi me dy marës, sa do ndodhi me ramën, me lavrovi në Rusi, pse shkoj, pse nuk shkoj. Do thënë, kishe shumë temat të jatë cilat janë më apetible, do thënë, janë ka një oreks për të masë shqiptarët për të i për ty. Zodhëm këtë, sepse kemi një thënjën në shqiptarët që kuna vjenë në zjarë i ke pragu shpis, atë e lëvizim ka palicën. Dhe nuk është mjekë shumë. Kërë zjari është ke tisa të tjerë dhe janë 800 dhe ka ardhe shumë të shumë të tjerë për para, ne duhet të mos ngrohemi i ke zjari të tjere, po ishte mirë që me përmëndin tonë, me një kontribut, nuk e di, që cili si mas mjërës vetë, të mundohme të ashojmë më të zjarë, mundohme të përmisojmë shëqërinë, ku vindin fëmijit tanë, në risin fëmijit tanë, njëtojmë fëmi dhe vetë, dhe nuk kemi në për momentin të, të praktisim. Se praktisim është një një mbytur. Shpesoj që Shqipëria të mos jetë një një mbytur. Unë fajdoj në që ishe prejtë parë në në këtë studio, Alinin, Sëzangurin, profesorin e Tanë Cengen, Artur Qanin dhe Edrinis Dunjaja, pra ta që nuk e panë, dua të kujtoj historiku e naftës në Shqipëri, që ka qënë një aset, dhe mbetet një aset, një pasurin komptare, shumë e madhe, të cilë shqiptaret nuk e gëzojnë.